Kampioni olimpik Shaban Tërstena për her të 5 radhazi ndau 5 çmime olimpike për personalitetet dhe institucionet, të cilët i kanë dhënë përkrahje në karrierën e tij. Në edicionin e 6, legjenda e sportit në Maqedoni Shaban Tërstena dëshiroi që të falenderoj përkrahësit e tij sepse sipas tij, suksesi madhështor nuk arrihet vetë, por vazhdimisht duhet ndihmë nga të gjithë. Unë e kam thënë që ishim fillim, edhe disa vite do të shkoja këtu. Për respektin, për ata të gjithë ata njerëzit, personalitetet, që kanë qenë me shpirtin tem, që kanë qenë me të gjithë nga fillimi deri mbarim, që kanë pasur mbështetje. Ju e dini më, kjo është hera e 6, sot i morët të gjitha dy gazetarët, pse ju jeni ata pjesa e historisë që keni shkrujt, keni informu, keni bërë çmues që historinë tonë, fitoret tona, medalet tona i keni shpërndarë në për mediumet, në për popullatën. Prandaj edhe ju jeni pjesa jetës time sportiv. Tregova, do të vazhdoje edhe disa vite, edhe mbyllet një herë për gjithmonë. Fitues të si vjetëshëm të Oskarit Olimpik janë Shaban Sinani, gazetari Klan Maqedonis, Kemal Goca, gazetar në Bota Sot, Vladimir Bulatovic i portalit sportiv Ekipa dhe portali vetëm i specializuar për sporte marciale në Maqedoni i pom.mk. Jemi të evenimenti vjetor i Shaban Tërstenës, ku ai ndan 5 çmime për 5 sportistët ose gazetarë sportiv të cilët kanë dhënë më së shumti gjatë këtij viti dhe i ka përzgjedhur Tërstena për të nderuar. Dhe një ndërto si vjet për 2022-shin ke qenë ti me gjithatë vite përvoj, me botimet e tua dhe me gjithë përkushtimin që ke dhënë vlerave sportive. Urime? Falënderit juta. Edhe unë kam nderin, jam pak sa i emocionuar, pasi një dhurat të tillë, të marrësh nga kampioni olimpik, domethënë ka domethënien e vet. Edhe pse gjatë karrierës time kam mbi 100 plaketa, mirënjohje, medalje, e shumë gjëre. Mirë po, të marrësh një medalje të tillë, një mirënjohje të tillë nga kampioni olimpik, i cili në kohën e ish Jugoslavisë në shpallur kampion, si shqiptar, në shpallur kampion, i cili ka refuzuar palate, ka refuzuar miliona që mos të ndroj identitetin e ti. Domethënë, kjo ka domethënje të madhe. Prandaj, une publikisht e falenderoj kampionin olimpik, Shaban Tërstena, edhe pse, nga ai duhet jetë njëri mjaft i vlerësuar këtu në vendin tonë, mjaft i vlerësuar, se në vendet perëndimit, një kampion olimpik, ai vlerësohet mjaft shumë, dhe ka autoriteti shumë të madh, më tepër se sa politikanët. Jo rastisht e përmenda aty se indieri Arben Xhaferi ka thënë, një vend apo një popull që nuk ka sportistën të shquar, atëherë në sipërfaqe dalin politikanët. Pra, po, po, kjo është një mendim mjaft i madh. Unë edhe në çdo librin tim i përmendi këtë fjali, dhe se pasi kam punë vetëm me sportist. Prandaj, edhe një herë shfrytëzoj rastin që të falenderoj Shaban Tërstenën, por duhet të falenderojmë edhe mediumin tonë, na ku punojmë, klanit që ne jep hapësirë që të prezentojmë edhe sportistët si që është kampion olimpik. Falenderit. Ushtë një deri veçanë, sëmse na me Shaban Tërstenën jemi rritë në rezultatët e Shabonit, suksesat, dhe si femi, si sot me kujtohet viti 1984, në Los Angeles, kuru bon kampion olimpik. Edhe shkronjat e parat e data betorës, prej sportistëve këmë pësu, edhe për mu ka qenë krenari që mi rritë frimin e Shaban Tërstenës dhe shumë sportistëve tjerë. Dhe kjo do të mbetët pjesë e jetësime që mi maj malë në karierë. Porësi për kolegët? Porësi e ime për kolegët është që të shkruhe sa ma shumë për sport, por emrat e majtë sportit, sëmse sport një është si oksigen për gjdo, jo vetë për gjdo sportist, për tifost, edhe për gjithë qytetarët që e përcjellin sportin, pavarësisht ku jetojnë e veprojnë. Verovatno ona što je za sportistite son osvojuvanje na medal za medijumite son da se dobije od vrven olimpijski šampion kako što je Shaban Tërstena. Za nas je na vistina ova go doživuvame kako obvrske i zadolženje da prodolžim ušte podobro zato što go dobivme od racete na idolot na mnogo generaciji ne samo vo Makedoniji a regionot tuko i ni od cel svet. Iskrena blagodarnost do Tërstena за целата церемонија и за она што подсетува кои сме, какви сме и какви треба да бидеме во иднина.
Ish-kampioni olimpik premtoi se ky manifestim do të vazhdojë edhe për disa vite, ku do të shpalos edhe emrat të tjerë që kanë ndikuar në arkëtimin e medaljes së artë dhe argjendit në lojrat olimpike.